Zoti Pasku, që mund të themi për vitin 2023, si ishte fluksi i turistëve gjatë vitit që sa po lam pas, dhe çfarë pëlqenin turistët ose çfarë larmishmëri e kishim ne në krahasim me vitet e tjera, kishim shtete të tjera që u interesuan për këtë muze, pra diçka më shumë. Viti 2023 është viti, le të them, viti turizmit për gjithë Shqipërinë, një numër i jashtëzakonshëm për të çdo parashikimi që ka vizituar Shqipërinë, po këtë mund ta themi edhe për muzeun ton, që përfshihet patjetër në guidën edhe në numrin e lartë të vizitorëve që ka njohur dhe qyteti Beratit. Ne flasim për shifra mbi 75.000 vizitor, që është gati dyfishi i atyre që e kanë vizituar muzeun në vitin 2022. Patjetër është përtej dhe çdo kapaciteti ndonjëherë, sidomos muajt e verës, por këtë radhë sezoni është zgjatur deri në nëntor, në fillim të nëntorit, mund të flasim një numër rekord vizitorësh, që muzeu i përballoi me sukses. Patjetër që interesi është shumë i lartë, ai është i përfshirë tashmë në të gjitha guidat dhe të gjitha agjencitë që përfshin Beratin në vizitat e tyre, dhe patjetër që ka shtete dhe komsi që mbajnë numër të lartë vizitorësh. Po ta krahasojmë vitin 2023 që kaluam me 2022-shin. A mund të më thuash se cilat shtete kishin më shumë në gjatë 2023-shit që erdhën? Unë mbaj mend Spanjën, Francën. Po, vazhdojmë këtë vit, spanjollët mbajnë një numër të lartë, është në top listën, janë spanjollët, polakët dhe italianët. Pastaj vinë vizitorët nga Franca, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendet arabe. Kemi një lajm të mirë sepse kemi rifillimin edhe të grupeve nga Azia e Largët, Japonia, Indonezia e kështu me radhë. Po si njihen ata me muzeun në Nufri? Pra ne kemi hedhur në website-et tona vlerat e këtij muzeu apo njihen vetëm nëpër faqet zyrtare? Pra si njihen ata me vlerat e këtij muzeu për të ardhur më pas? Pa tjetër që kjo është një punë e shkëlqyer e Ministrisë së Kulturës, e cila promovon vlerat tona të trashëgimisë, të kulturës dhe të traditës në shumë kanale që kanë të bëjnë me promovimin e Shqipërisë, për të Ministrisë së Turizmit, një punë të jashtëzakonshme bën edhe Bashkia e Beratit, e cila e ka fokusuar jashtëzakonisht punën e saj dhe kryesisht të promovimit në të rreqen e sa më shumë vizitorëve, por edhe në zgjerimin e tregut, le të themi, të turizmit edhe të promovimit të kulturës sonë. Në të gjithë, le të themi, kurorën e bukurive dhe atraksioneve kulturore, që është pika më e fortë e Beratit, le të themi muzeu është ai që është guri i kurorës, guri që i jep, le të themi, bukurinë më të madhe dhe është përfundimi final i të gjitha guidave të cilat e përfshin në vizitat e tyre muzeun ikonografisë në Ufri. Si drejtori i muzeu, ky vit, viti 2024 që sapo filluam, a do të jetë i suksesshëm si 2023-shi dhe a do të ketë dhe ky një numër më të madh turistësh në krahasim me vitet e kaluara? Ne jemi shumë entuziast, presim një fluks edhe më të madh vizitorësh dhe një interes shumë më të madh edhe nga agjencitë turistike. Kemi filluar prenotimet për muajt në vazhdim, ku shumë grupe kërkojnë oraret, kërkojnë çmimin e biletave dhe disponibilitetin e muzeut për vizitat e tyre që kanë planifikuar për vitin 2024.